ajo është në këto a momente. A e kishe besuar dhe menduar se do të vinte këtu? Si ndihesh në këto momente? Gjenje jam. Si të duket vetja? Jam shumë. Si të duket shtëpia këtu? Shumë e mirë. Njerëzit të mirë. Ju jeni në horizont. Ju unë mof zoti për çfarë keni nevojë? A e kishit besuar se do të vinte kjo ndihmë? Se njeriu kur vendos. E kishe besuar që do vite kjo ditë vjetjen e të shtëpi? Nuk e kishe besuar këtë ditë. Vetëm për jush. Ju të më rrini afër deri sa të shtrikom. Unë ta dhash premtimin Anase që do vi, do të nxjerr ato rënoja. Faleminderit shumë. Bashkë me shumë faleminderit. Çfarë dëshire ka tjetër në Nazia për post kësaj që u realizua dhe tashmë do të jetojnë në kushte më të mira? Në Nazer, cila është dëshira jote tjetër? Sepse një dëshirë realizua, erdhi një shtëpi të re. Cila është dëshira jote tjetër? Unë kam dëshirë që të shtoj Zoti harmoninë, dashurinë e pasurinë juve. Që më shpëtuat në sikleti mua. Se mua do kisha vdekur pa parë, edhe pa vafosur, edhe pa parë televizor, edhe pa parë dritë, edhe pa ngrënë bukë. Unë jam për juve dhe shpirtin u ajap. Dhe shpirtin duhet të ajap juve unë. Se unë pashqon rëzik vdekje. Po shpirti im ka ngel këtu në përresht, në përkockat. Se unë të robe kom. Gjëvishim lakuri që unë i trem njerëzi. Jam tretur vetë vete. I thonë 20 vjetë. Të rrish 20 vjetë. U tha barku. Për bukë, u tha barko për ujë, u tha barko për të folur. U ta gjenja njeri, ta flisnja. Tu i ketë gjitha. I lanë pas atë gjitha. I lanë pas gjitha. Një thirje do t'i bësh familjarëve të tu që t'vi të takojnë. Si më pe mua rrugës, këtë dojë t'i? Unë duha që të më vinë e të më shofin ku qeq dhe ku jom. Po a vinë, a zvinë, që shtu themu? Ne... Ti pa bën kërkesën, jemi në drejt për drejt nga raporteve. Ato në qësë në ndjekin, në adresën do shënojnë poshtë, ku ndodhët, edhe të vinë të shohin. Dritonin ja upit për para, se kom rritur 4 vjeç. A e më diqë jo më shpit shemur, e më diqë më ka zonë shpia për posha. Po do të lajmëronin të më shtinte. Dritani është djali, që jeton në fshatin kujtë ti. E, a i, dritani im. Goca shpëtime, kofsha, goca e voglë, goca e madhe në tudar, a fërdita. Me nga ajo që është në Greqi, ajo ka 13 vjetë, Valentina. Okej, mirë Ronaldo. Tu fillon një jetë e re. E kuptoj edhe e di dhe juve jeni... Dishmorët e jetës time, jeni njerëzit më të afërt jetës time. Ju jeni qërë të thëmë ju vënë. Falendejt, Ana, azja, fjallët e tu janë te për ta. Urur, qofsh. Falendejt, Ronaldo, pleqëri të mbarë në Nazës. Të falenderoj, Ronaldo, për gjithë punën e bërë. Falenderoj edhe administratoren e cila ju përgjigj apelit tonë. Falendejt shumë. Që me shikur shmërinë në madhe, u bë mundur realizimi dhe bëritja në Nazës. Faleminderit. Gjithë të mirat. Faleminderit. Ju uroj më të mirat, sidomos moshave të treta, që të jenë sa më mirë. Faleminderit edhe ju, pleqëri të mbarë në Nazës.